Kam përshtypjen që opozita e ka humbur rrugën që të gjejë qytetarin. Edhe ky evaziviteti shumë i madh, pra ne shohim aksion, ne shohim betejë, ne shohim luftë. Revolucion. Revolucion, kemi tone galaktike, mosbindje civile, dhe askush nuk lëviz për asgjë. Sepse kuptueshëm, qytetarët e kanë kuptuar që kjo është një kauzë e thirrur për një çështje të caktuar që mund të jenë problemet e ish kryeministrit Berisha me drejtsinë. Pra nëse ti shkon te kuvendi, edhe nisësh për të kërkuar komisione, fjala vjen siç ishte debati i fundit, dhe në fund turma ikën Berisha tek balkoni Berishës, atëherë gjithë mesazhi i qytetarëve të cilët mundohen ta ndjekin edhe të kuptojnë se çfarë ndodh në këtë vend, është që kjo është e gjitha e një agent në funksion të një individi që ka probleme me drejtsinë, qoftë në të drejtën e vet apo qoftë në hallin e vet. Në këtë kuptim, unë mendoj që ne kemi një bartë të madhe. Tani, a do mundet që opozita ose si themi partia me madhe opozitare në vënd që ka qenë partia demokratike, të shojmë shenja bashkimi? Ajo që qartë mund të kuptojmë është që sigurisht ka pasur tre fraksione. Pra Zoti Basha, Rithemelimi, edhe një fraksion që porinte në mes. Tani, fraksioni në mes, unë kam shtypjen që diku do shkonte. Zgjodhi Rithemelimi, sigurisht Rithemelimi bëhet akoma dhe më i fuqishëm sot, po i fuqishëm në funksion të çfarë? Dhe kjo është e paqartë për ta, kjo është e paqartë për ta kuptuar. I fuqishëm në funksion të adresimit të problematikës së qytetarëve që kanë probleme me rritjen e çmimit, pra sot në të gjithë Evropën po protestojnë fermerët. Ne protestojmë poshtë balkonit të një individi. Në gjithë Evropën sot ka problematika të mënyrës dhe kostove të jetesës dhe të ndryshimeve që ka sjellë lufta rajonale e tjera, ndërkohë që këtu nuk është kjo agenda. Ne kemi vjedhje të pronës publike në Shqipëri dhe ne nuk e shohim opozitën të formatuar për të mbrojtur asetet publike dhe pasurinë përbashkët. Po e shohim të formatuar dhe të cunguar brenda një rruge për të mbrojtur një individ të caktuar. Në këtë kuptim, sigurisht që gjumi, unë besoj që nuk i prishet fare kryeministrit sot, kam përshtypjen që ai është në pensionimin më të madh politik që ai ka pasur në këto tre mandate, ne i shikojmë që të performoj pak, të dalë më pak në aspektin televiziv, të i përgjigjet më pak opozitës. Në këtë kuptim, opozita sot i ka dhuruar orë pushimi kryeministrit dhe jo të pretendojmë që në fakt i ka dhuruar në fakt atë stresin edhe presionin i cili në fakt prodhon mirë qeverisja. Sa më në presion të jetë një qeverisje, qoftë nga një opozitë e fortë, qoftë nga qytetarë, sigurisht që do duhet që të performonte. Ajo që mund të diskutojmë është a bën vetëm partia politike opozitë në vend, sigurisht që unë ndaj mendimin që duhet të funksiononin strukturat të tjera, universitetet, institucionet e pavarura, shoqëria civile, në momentin civile, të gjitha këto struktura që në mënyrë sistematike qeverisësit e sotëm, po dhe ata të dieshëm kanë kontribuar që këto të mos ekzistojnë si struktura brenda shoqërisë shqiptare.